Argentini, ishte një PPP, në kundërshtim me Mësan, në këtë mori dhune, si shumja teatrit, jak edhe ku erdhi akti rravës, dhuna fizike. Dhe mesazhi për shqiptarët është vetëm një. Nëse unë godas opozitën, nëse unë godas mediat, nëse unë godas të rinjt në rrugë, nëse unë godas këdo që nuk mendon si unë, ja ku është shëpuj. E pra kjo është diktatura, unë nuk di erë tjetër. Kam dhe një pyetje që do të duhet ta bëj edhe për të, naturisht, ne i drejtohemi unë personalisht gjithë jetën, e kam parë publikun të cilit i detyrohet, e kam vizualizuar, dhe ai është një publik jo militant, është një publik që kërkon të di, është një publik që bën analizë, një publik që pranon mendime ndryshe dhe një publik liberal, në kuptimin që s'ka atë gërgun e brendshëm emocional. Por, më lëroni të ju bëj një pyetje sepse ka nevojë ta di nga ju. Ju jeni i lidhur me Partinë Demokratike, ju jeni ju bani një post padyshim, e di, edhe prandaj ishte edhe shkaku pse unë doja që të flas me ju sot përpara se të kishte një përshkallëzim ngjarje. Gjithë logjika është që sot megjithatë nuk besoj se duhet këtë patur një njeri opozitar në Shqipëri që të paktën në atë qas dhe në minutat për para se Zoti Berisha të dilte në tribun, që nuk pati një moment pikpytje shtë forta dhe një loj shqetsimi se mos ndoshta përshkallëzimi i përplasjes shtet dhe qytetar që mendojnë ndryshe ka filluar të futet në një fazë e cila mund të dalë jashtë kontrollit deri në një përballje si thua dy gjysmash të Shqipërisë. Keni ju një shqetësim të tillë? Unë mendoj që vetëm Edi Rama ka fjetur keq mbrëm, sepse ai kishte pikërisht ëndrrën, makthin, dëshirën shkatrimtare që opozita të futeshin në spiralë e tillë. Në fakt spirala e dhunës është e pushtetit, teksa shohen, siç e thash, hotelet, teksa goditen politikan, siç po e shohim, apo dhe gazetar në një media tjetër, në mos gaboj, para disa ditësh u mbyll një emision i cili ishte, po themi, pa kritik, apo jam gabim, sepse pronari ndroi. E pra kjo është autokracia. Dhe qytetarët që na ndjekin, ajo audiencë që u that, unë besoj që nëse një pushtet kontrollon mediat, kontrollon presidencën, kontrollon gjyqësorin. Sot ju e dini, ende janë të lirë shumë prej individëve të cilët janë lidhur me aferën 420 milionë euro të inceratorëve. Sot ky realitet geostrategjik i çuditshëm është qartazi lakuriq. Parlamenti votoi kundra Open Balkans, ai përsëri del në krah të presidentit serb. Pra krimet në tërsi. Kjo është autokracia, nuk dëgjohet populli, nuk dëgjohen institucionet, shkelet, dhunohet, goditet media e lirë, opozita, kjo është baraz me autokraci. Unë besoj që qytetarët sot prisin atë që ne kemi dalë garant, një protest shëmbullore, europiane, pro-demokratike, pro një konkurrencë të lirë politike, por një konkurrencë të lirë ekonomike. Shqipëria nuk është një vasalitet i një Jugosllavie të re, Shqipëria ka një dinjitet, ka një ambicie për të qenë po, ne kemi thënë disa herë, një vend